Mirëdita. Sot Këshilli Bashkiak i Tiranës, Parlamenti i Tiranës ka arritur një tjetër rekord sa komik kaq dhe tragjik. Këshilli Bashkiak i Tiranës, siç publiku është kanë patur mundësinë ta shoh, ka hapur dhe mbyllur mbledhjen e tij, ka miratuar më shumë se 20 vendime në vetëm 12 minuta. Asnjë këshilltar nuk ka mundësinë as të lexojë titujt e vendimeve që ka votuar dhe as më pak të diskutojë apo debatojë ato. Kjo është tragjike dhe jashtëzakonisht një fyerje për qytetin e Tiranës dhe qytetarët e tij. Por sidoqoftë edhe me këto defekte, duket se kjo e sotmja në një situatë normale është mbledhja e fundit e një këshilli bashkiak e një parlamenti të Tiranës i zgjedhur me votime dhe me zgjedhje të lira dhe ndershme. 4 vjet më parë qytetarët e Tiranës votuan. Ata votuan për opozitën, ata votuan dhe për forcën do të qeveriste Tiranën. Në 4 vite Partia Demokratike dhe këshilltarët e saj i kanë ndëtur besnik çdo vote të çdo qytetari i Tiranës që na dha besimin. Partia Demokratike dhe këshilltarët e saj dhe me opozitën e bashkuar në Këshillin Bashkiak kanë luftuar çdo ditë për të justifikuar këtë votë, për të mos lejuar të ngrihen taksat, të varfërohet qyteti, të vështirësohet jetesa. Çfarë mund të shohim sot në Tiranën e pas 4 viteve? Sigurisht ka më shumë reklama, ka më shumë tabela, por ka më pak punë, ka më shumë varfëri. Ka orë e orë të tëra që qytetarët i humbasin në trafik. Ka më shumë taksa, ka ujë të ngritur, ka çmime më të shtrenjta biletash për autobus dhe për transport publik. Ka më pak vende pune. Ka më shumë oligark të cilve ulen taksat dhe ka më shumë biznese që çdo ditë mbyllen duke detyruar njerëzit të vuajnë varfërinë dhe urinë. Partia Demokratike e Këshilltarëve e saj kanë bërë betejë në Këshillin Bashkiak të Tiranës. Sigurisht, mbasi gjithçka nuk e kemi bërë në mënyrën perfekte. Por një gjë është e vërtetë dhe e sigurt, e kemi bërë atë ndershëm. Ne kemi kundërshtuar çdo rritje takse në Tiranë. Ato që shkonin në favor të oligarkëve dhe që binin kurizën e qytetarëve. Ne kemi kundërshtuar rritjen e çmimit të ujit. Ne kundërshtuam rritjen e çmimit të biletave. Ne protestuam për çmimin e biletave për studentët dhe për kushtet e tyre. Dhe aty ku mundëm, rezistencën e bëmë ndershëm. Sigurisht, me ato vota që kishim mundësi, shumë nga këto mjerisht nuk arritëm do t'i mbrojmë. Por unë sot në emër të këshilltarëve të Partisë Demokratike, por do të thoja dhe të opozitës bashkuar, mund të them me plot gojën se ndihemi krenar për disa akte dhe qëndrez dhe rezistencë që këshilltarët të opozitës bënë. Publiku duhet kujtoj se vetëm për e rezistencës së këshilltarëve të opozitës në Këshillin Bashkiak Tiranës, Teatri Kombëtar, godina e Teatrit Kombëtar vazhdon të qëndrojë ende në këmb. Pamundësia e Arion Velizë dhe Ramës për të blerë opozitën, për të joshur opozitën, apo për të shtypur opozitën në Këshillin Bashkiak, bën që të detyrohen të krijojnë një ligj antikushtetues, totalisht korruptiv, ligjin fusha, që rezistenca e këshilltarëve të opozitës në Këshillin Bashkiak që bllokuan të paktën për kohën që ne ishim pranishëm mundësinë e Rion Velizë dhe Edi Ramës për të pastruar mbi 200 milion euro në Tiranë përmes rrafshimit të Teatrit Kombëtar dhe ngritjen e më shumë se 7 kullave shumëllata në Tiranë. Ka qenë po ashtu rezistenca e kësaj opozite në Këshillin Bashkiak të Tiranës, e cila ka pamundësuar më shumë se 40 truole dhe prona publike në Tiranë për të tjetërsuar nga Rion Velia e Djerama dhe për t'ju dhënë si ofertë apo dhuratë oligarkëve apo klientëve të pushtetit. Ne për këto jemi krenar, ne për këto jemi të ndeshëm me betimin që kemi bërë qytetarëve tanë. Janë base këto arsyet, edhe të tjera, të cilet sot po nxisin dhe joshin Edi Ramën, Erion Velin dhe bandat e avdyllave në gjithë vendin për të shkuar drejt një krimi elektoral në 30 qershor. Është vetëm kjo arsyeja që detyrojnë të mbajnë votime pa opozitë, që nga nesër
Bashkia e Tiranës mos jetë në Bashkia e Tiranës, por një komitet ekzekutivi e Tiranës në Tiranë, dhe në Tiranë mos jetë në këshilltar, por përfaqësues të Frontit Demokratik të Ri, organizatës Left Partisë Punës. Erjon Veliaj sot sipas sondazheve, jo vetëm tonat, por dhe të grupeve që e organizon vetë, është një kandidat humbës për Bashkinë e Tiranës. Qytetarët e Tiranës kanë pa këto 4 vite çfarë do të thotë kur qeverisë mafia, oligarkët përzier me pushtetin. Dhe ata janë gati ta ndëshkojnë me vota Erjon Velin. Por Edi Rama dhe Erjon Velia nuk duan vot, i trëmben votës. Prandaj janë të gatshëm të marrë, të verbuar për të shkuar drejt një krimi elektoral, sepse vetëm ia mundësi se si mund të drejtojnë aferat e tyre është përmes pseudogarave, kur nuk kanë rival dhe ku shpallin dhe ku delegjitimojnë absolutisht parlamentin e Tiranës, Këshillin Bashkiak të Tiranës dhe çdo funksion të pluralizmit dhe demokracisë në vend. Fjalët kanë mbaruar. Arsyet i kemi dhënë të gjitha. Njerëzit, publiku, qytetarët, edhe Tiranës dhe gjithë Shqipërisë po shohit çdo ditë degradimin e këtij pushteti. Prandaj përgjigja, betejë për një Shqipëri pluraliste, të lirë demokratike dhe për një Tiranë të shpëtuar nga dhëmbët e oligarkëve, mafisë dhe klanëve të pushtetit është vetëm një. Data 8 qershor, të gjithë në protestë për Shqipërinë, për pluralizmin, por edhe për një Tiranë jashtë fojnëve të mafjes dhe të krimit organizuar. Ju falenderit.